الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونصلي ونسلم على خير خلقه سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخير وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله خير داع إلى ربه بالحكمة والموئظة الحسنة، فكنا بفضله خير أمة أخرجت للناس. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين. فلندريمي تكون الله تجل شأنه كريوس تابسلوت جسيس. Ati mbështetemi, ata adhurojmë, prej ti kërkojmë faljen e gabimeve tona dhe kemi uzdaj dhe shpresën përfundimtare që t'jemi të shpërblyerit e ti në ditën e gjykimit. Dëshmoj dhe deklaroj që Allahu është një, është i vetëm në sundim dhe i pashoq, është krijues absolut i të gjithave dhe gjithçka që ndodh dhe zhvillohet në caktimin e ti. Dëshmitë e sinqertë, bëjmë birobin e ti Muhammedin të birin Abdullahut dhe Aminës, të cilin Allahu Gjellëshanu e zgjodhi dhe bëri vule pejgamberis, që ja dërgoj gjithësis mbar, dërges kjo që erdi të këne për plët këshi i lurësi dhe menquri, cilësi këto të cilat kushdo që i përqafon, i mundëson vëtë vetës të ti që të jetë në mesin e ummetit më të dashur të Allahu Gjellëshanu. Salavatet, selamet, bekimet e Allahut për shëndetjet tona, qofshin të derdhura gjithherë mbi shpirtin e bekuar të Zotërit ton Muhammed Mustafa alayhi salam, të familjes së tij, të shokëve të tij, të atyre të cilët rrasin sipas thirrjes së tij dhe të mbi mbar ata të cilët jetën e tyre e stolisin, e zbukurojnë dhe ndërtojnë sipas sunetit të tij derisa të ketë natë dhe ditë në këtë gjithësi. Të ndërshëm besimtar, gjindemi në ditë të para të muajit të Dhulhijhes, të muajit të Haxhit. Natyrisht që ata cilët kanë bërë një jetën për të kryer ibadetin jetësor të tyre kurore në ibadeteve, ibadetin e Haxhit, tani më pothuajse janë grumbulluar në çabën e ndërshme dhe presin kohën, ditët dhe momentet që të kryin të gjitha ato që ky ibadet i kërkon për të qenë i pranuar dhe për të qenë i kryer ashtu si rregullat e shariatit islam e parashojnë. Ditët e Dhulhijhes janë 10 ditët e para të këtij muaji të fundit të kalendarit hijri, ditë të çmuara në vlerë, në sevape për të gjitha ata që i nderojnë këto ditë me veprat dhe punët e tyre të mira. Natyrisht, vepra dhe punë të mira, duke qenë ato shtesë e veprave obligative që ne kemi në jetën tonë të përditshme. Pra, bëjnë lezim Kurani, bëjnë falje namazit, na file, vullnetar, bëjnë ndihmesat e ndryshme humanitare, agjerojnë këto ditë nëse kanë mundësi nga pikpamja fizike për të përballuar lodhjen dhe fështirësinë e agjërimit që jep në këto ditë të nxehta vapeje, dhe punë të tjera të mira, të cilat janë të regjistruara apo janë të mësuara nga feja jonë islame. Kështu që stolisja këtyre ditëve me ibadete të ndryshme, të shumta, është stolisja e shpirtit, e trupit dhe e bukurisë sonë me sevapet e të madhit Zot, për aq sa ne angazhohemi, për aq sa ne inkuadrohemi në përpunimin e mirësive në këto ditë që po kalojmë. Dhe ajo që është po ashtu breng dhe preokupimi hyni, është edhe prerja kurbanit në ditën e kurban bajramit apo të festës e kurban bajramit. Natyrisht, edhe kurbani është një obligim fetar islam për pjestartë e fesë islame për muslimanët, po për ata të cilët ekonomikisht kanë mundësi
për ta bërë apo për ta kryer këtë obligim fetar. Ata që në ekonominë e tyre, nëse bëjnë prerjen e kurbanit, therjen e kurbanit pra, dhe nuk damtojnë nga mirëqenia e tyre e përditshme jetësore, të tillët obligohen që të bëjnë therjen e kurbanit. Në të kundërtën, standardi jetësor, nëse është ai i cili që me vështirësi njeriu ballafaqohet me të, nuk e ngarkon feja islame këtë njeri që të merret apo që të bëjë therjen e kurbanit, sepse nuk e ka obligim. Pra obligim, thjesht themi, e ka pra ai i cili ka obligim dhënien e zekatit. Ai i cili pra në mundësinë e tij ekonomike e kalon pa hetuar fare lodhjen pra të një sakrifice të tillë që e don festa e Kurban Bajramit. Kështu që muslimanët, të cilët janë të mundshëm në mundësinë e tyre ekonomike për ta bërë dhe kryer këtë obligim fetar, kujdesen dhe kujtohen që këtë ditë ta stolisin pra me këtë urdhër dhe me këtë porosi islame, për të cilën Allahu xhallashanuhu në Kur'an thot: "Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Thuaj që adhurimi im, namazi im, dhe kurbani im, flijimi pra sakrifica ime, gjallëria ime që po gjallëroj kjo jetë, dhe vdekja ime që do të më kaploj, do të më rëmbej, janë të Allahut, janë për Allahut. Nga ai zhvillohen, sepse lindja dhe gjallëria, vdekja dhe ringjallja nuk janë kompetence jonja, janë mundësi që Allahu xhallashanu i realizon ato në ne. E jonja është që ne të bëjmë adhurimin, e jonja është që ne të bëjmë sakrificën, nëse mundësit për sëri pa thamë pra ekonomike, na mundësoj një gjëtë të tjilë. Dhe për kurban, s'ka dyshim që prehen vetëm kafshë të mëdhaja pra, thundrore. Kahu, lopa, buali, bualica, dashi, delja, dhija, cjapi, që janë kafsh këto pra që ne i kemi në vendet tona, prehet edhe devja për kurban, po që në vendet tona nuk është kafsh pra që rritet, apo nuk është mesin atyre që ne e njofim. E kemi të ditur, por nuk e kemi të vendit e pa autoktone. Nëse devja prehet, duhet këtë moshën 5 vjeqare, me re nuk ban për të prej. Nëse kau, lopa, buali, bualica, prehen për kurban, mosha tyre me vogël duhet të jetë 2 vjeçare. Ma pak se 2 vjeç, viçi pra nuk bën që të jetë për kurban. Ndërsa kafshët e imta, dashi, delja, cjapi, dhija, këto duhet të jenë 1 vjeçare. Eventualisht, nëse delja apo qingji qoftë mashkull apo femër, nëse për nga trupi, madhësia e tij trupore fizike nuk dallon nga shoqet e saja një vjeçare pra, edhe ajo ka arsyen që të prehet për kurban. Në të kundërtën, nuk vlejnë pra. Këto janë kafsht në të cilat ne duhet kemi pra qasje dhe kujdes që nëse kemi mundësinë ekonomike, të bëjmë pra kryrjen e këti urdhit të Allahut xhallashanuhu. Kafsht të mëdha, devja, lopa, buali, bualica, kau, pra janë kafsh që mund të kombinohen apo të bashkohen 7 njerëz, 7 musliman për të prej kurbanin, dhe një kafsh e madhe pra ka vlerën e 7 kurbanave. Por që një jeti tyre duhet të jetë thjeshtë sakrifica, therja kurbanit dhe jo ndonjë qëllim tjetër. Jo or ta kleku në prerje apo në therje të kurbanit dhe pastaj për të marrë mishin dhe për të shitë dhe për të bërë gjëra të tjera të dyta. Pra njeti duhet të jetë i sinqertë. Ndërsa kafshët e imta janë vetëm për një kurban. Një njeri mund prej një dash, një dele, një dhi, një cjap dhe jo ma shumë. Pra nuk mund të bashkohen këtu. Te kafshët e mëdhaja, pra 7 persona mund të marrin pjesë, mund të jenë shok, miq, mund të jenë familjar, por përsëri po them, njeti të jetë sinqertë për kurban dhe jo për ndonjë qëllim tjetër të dytë. Dhe nga therja e kurbanit që kryjmë këtë urdhër, këtë obligim islam, jemi të obliguar që do t'i thoja vetvetes, nëse mishin ton
e kemi të zakonshëm dhe të rëndomt në sofra tona, është mirë që ta shpërndajmë të tërin pra të ato familje nevojtare që mishin e tyre ndoshta edhe mbranda mujt nuk e shijojnë një herë. Sepse edhe ashtu, feja islame na mëson që kurbanin, kur e prejmë, ta ndajmë në tresh. Një hise, një pjesë, ta mbajmë për vetë vetën, një pjesë, ta ndajmë për akraba dhe një pjesë për fukara. Ky është nocioni i ndarjes apo i shpërndarjes së kurbanit. Por e mira të mirës është ajo që thash pra, nëse jemi të mjaftushëm në ushqimin e mishit të përditshëm ne në sofrat tona, bukuria dhe madhështia e kurbanit është që të ndahet i tëri në adresë të atyre të cilët kanë nevojë dhe ne kemi mundësi që të paktën në këtë rast tregojmë një humanizëm, një humanitet, një solidaritet dhe një kënaqësi për ata të cilët kanë nevojë për një gjë të tillë. Natyrisht që pejgamberi alayhisalatu wasalam ka prerë kurban, ka therr kurban. Dhe ai ka therr dy kurbana. Një për vetveten e tij dhe një për ummetin e tij. Për të gjithë ne. Me këtë niyet e ka therr apo e ka prerë kurbanin e tij. Kështu që ky shembull, kjo praktikë e të dërguarit të Allahut, të dashurit ton, është shembulli më i mirë pra se çfarë ne duhet të bëjmë pra me këtë urdhër, me këtë obligim islam, që në të njëjtën kohë kryjmë urdhrin kuranor dhe të njëjtën kohë arrijmë dhe përfitojmë sevapet qiellore dhe mirësitë që Allahu xhallashanuhu i jep për sakrificën tonë që ne bëjmë në emër të tij. Ska dyshim që ferja kurbanit është më së miri të kryhet nga i cili e ka bërë një jetë për ta e kryer këtë urdhër apo këtë obligim fetar. Po nëse vetë nuk mundet, atëherë të qëndroj pranë ati që ka me e therë apo me e prej kurbanit. Mundësisht këshill është që prerja kurbanit të bëhet me brisk, me thikë të mprehur që mos kuptoj kurbani dhimbjen dhe vështërsit e ekzekutimit të ti dhe mundësisht mos jetë kasap. Kasap mund të idhrohen prej meje, mirë po është preferencë, është këshill islame, sepse kasapi e ka profesion të përditshëm, kështu që ai që merret marrall me ekzekutimin apo me prerjen e kurbanve, është pra në një formë pak ma i mëshirëshëm ose pak ma melankolik nda ekzekutimit të kafshës. Mirë është që kurbanit me i dhanë ujë para se me e quë të vendi i therjes ku ka më oprej, mirë është që me e këthyje nga kiblja dhe mirë është që me janë bëllë sytë me një diçka që mës të hetoj se pëndohet një diçka e trisht me te dhe natyrisht që me fjallën apo me thënje Bismillahi Allahu Akbar në hijen e tekbirit pra dhe të përmendurit të Allahut xhallashanuhu që të bëhet ekzekutimi i prerjes së kurbanit. Pikat e gjakut që dalin, sa do qofshin ato dhe qimet e lëkurës që ka lëkura e kurbanit, sa do qofshin ato, të gjitha këto janë mbulesë dhe shpërblim sevapësh për atë njeri që e pret kurbanin dhe një kurban pra që e preti Zoti shtëpis, mirësia e sevapeve të kurbanit i mbulon të gjithë antarët e familjes që ai merret me mbikëqyrjen e familjes së tij apo të antarëve të familjes së tij. Kështu që ajo që dua t'i thon vetvetes time, në islam i kemi vepra të tilla të cilat janë të vogla, por në peshë, në sevape janë të mëdha. Prandaj edhe muslimanët me dashuri dhe sinqeritet në këtë drejtim pra urdhrat kuranor, porosit, këshillat pejgamberike i kryjnë me dashuri dhe sinqeritet, duke e ditë se punën që bëjnë e bëjnë me njetë për Allah, duke e ditë që i gjithë ai veprim dhe veprimtari që bëhet nga ata, që bëhet për hir të Allahut, do të marrë shpërblimin dhe mirënjohjen nga Allahu xhallashanuhu në ditën e gjykimit. Dhe po ashtu në këtë drejtim në organizim të Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës që ka herë kjo aksion ka nisë në grumbullimin e kurbanve për ata cilët dëshirojnë me i dhurua Bashkisë Islame kurbanat e tyre, pra ftesa është po ashtu a hapur edhe kësaj radheje për dhuruar kurbanat ata që dëshirojnë për t'i dhënë dhe kurbani i tyre me saksin dhe përgjësin më të madhe morale dhe shpirtrore, njerëzore dhe qjellore edhe të ditës së gjykimit para të madhit Zot kryhet. Dhe destinimi
i këti kurbani për gjitha ta që dëshirojnë për ta dhënë në këtë thesar të bashkësi islame, është në radhë parë njeti që me mishin e këti kurbani, natyrisht që funksionon shkolla jonë madreseja, në të cilën 800 sa nxënës ushqehen mbrenda ditës nga mishi i këtij kurbani, fal aksionit dhe dhuruzve të muslimanve që japin në tokën tonë në këtë adresë. Do të thotë është një ndihmës që ndihmon në marrëvajtjen e shkollimit të atyre të cilët kemi uzdaj dhe shpresë që në të nesërmen, kur nuk kemi ne këtu, ata do të zavendësojnë këtë rrugë dhe do të mbajnë këtë dinë të gjallë dhe të fuqishëm në sipërfaqen e tokës derisa të lind dielli nga lindja në Perëndim, pra deri në ditën e gjykimit. Prandaj durimi i kurbanit në adresë të Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës shkon në këtë drejtim. Dhe kohëve të fundit, me plot krenari dhe me plot mburje, mund t'ju them ju se sasia e durimit të kurbanëve është aq e madhe për nevojat tona të brendshme, pra të shkollës dhe të ushqimit të nxënësve që ushqehen 3 herë brenda ditës në shkollën tonë, saqë të i kalon normën e cila neve na duhet për ushqimin një vjeçar të nxënësve dhe nxënëseve, qoftë në Prishtinë, qoftë në Prizren, qoftë në Gjilan, qoftë edhe studentëve të Fakultetit të Studimeve Islame, qoftë edhe të një konvikti i cili funksionon në kuadër të Bashkisë Islame që banojnë vajza, pra të profileve të ndryshme, të shkollave të ndryshme, të strehuara aty e që ushqehen me këtë mish të kurbanit. Dhe sasia e tepërt, që është me 10 tonelata, natyrisht që shkon në adresat të ndryshme të institucioneve tona, të vendit tonë, të spitaleve në veçanti, apo si thuash në saksi për spitalet akusherike ato të ginekologjisë të lindjes, pra të repartit të lindjes, dhe institucioneve tjera, si pas mundësis dhe thot edhe të policisë e Kosovës, edhe të ushtrisë e Kosovës, edhe të shkollave tjera, të cilat kanë konvikte dhe që nëzënsit të tyre i ushqejnë apo i mbajnë më ushqim brenda, ndërtesës të tyre ku nëzënsit gravitojnë, dhe të qerdheve të ndryshme, apo organizatave, apo shtëpive të pleqve, apo gjërave të tjera, që ka ato kajone, që kanë nevojë për mishin e tillë. Pra, neve, me këtë grumbullim, ngarkojmë si institucion vetë vetën tonë për të marrë me këtë preokupim të therjes së kurbanit dhe me shpërndarje dhe ndarjen e tij në të gjitha vendet ku se vapet, gjithsesi do të jenë të shumë fishta. Prandaj, në këtë adresë, të gjitha ata që dhurojnë kurbanet, pra, le të jenë të sigurt se çështja e kurbanit dhe prerjes së tij është madhore dhe shpërblimi është i pakufishëm te i Madhi Zot, dhe falënderimet e Bashkisë Islame natyrisht janë gjithherë të përzemërta, të sinqerta, me lutjet te i Madhi Zot që ibadetet e tyre të jenë të pranuara dhe mirëqenia e tyre të jetë e kënaqur dhe shpërblimi i Allahut xhallashanu dhe mbrojtja e tij mos të mungojë mbi besimtarët në këtë e as në botën tjetër. Prandaj besimtarët e ndershëm, un po e përfundoj fjalën time këtu me porosinë e fundit që edhe kur e prejmë kurbanin vet, pra sevapët janë po ashtu të njëjta dhe të mëdha dhe janë të shumë fishta nga i Madhi Zot, sepse tham fillim, pra që qëllimi duhet jetë vetëm për hir të Allahut dhe jo për ndonjë destinacion tjetër të dytë apo për ndonjë qëllim tjetër të dytë. Pra, dhashti i Madhi Zot që ne të jemi ata cilët kryjm urdhrat e Perëndis, këshillat e kësaj feje që i përkasim dhe sevapët e tij të mos mungojnë mbi ne. Dhe ajo që është më rëndësi edhe në pazar, kur të dalin për të bërë pazar për të blerë kurbanin, ato që flitën dhe njerëz se sa e mban pronari kurbanin, nuk ban me bo pazar, sa është kurban. Jo, ban me bo pazar. Deri te pika fundit. Kemë ushtyn pazar, si çdo ditë tjetër të rëndom. E vetmja gjë që kërkohet, është që kur pazari prehet, këputet, merën vesh palt, nuk ban me zbrit asë një cent ma poshtë. Kjo është ajo që kërkohet. Të shtyrit të bërit pazar është i lejuar. Thyrja e marveshjes nuk ban. Kështu që në këtë drejtim, pra, duhet jemi ata që t'jemi të kujdesshëm dhe kafshën që e prejmë për kurban, mës tjetë e sakatosur. Do të thotë nëse është me bri, mës t'i ketë
të humbur ma shumë se gjysmën e brive, ose mës tjetë e lodhur dhe raskapitur që s'mundet me shkuat deri te vendi i therjes, ose mës tjetë e qalë pra me kam të thyra, ose e verber me sy të humbur, ose me defekte tjera që mund t'i ketë kafsha. Pra, mundësisht tjetë të shëndosh, tjetë të fuqishme, dhe e fundit krejt, tani ma nuk është koha si dikur, por lëkura kurbanit duhet të jepet sadaka gjithqysh, do mëzdo. Por nëse donë që të ndalish për vete, për dekorimet që ne i kemi klasike dhe tradicionale dhe tradit që i kemi me ato postëqit që i përdorim dhe uremi dhe sot në ka marrë mali dhe nostalgia për t'i pasë në shtëpi tona, banë për të ndalë, për të bërë një gjithë të tilë, por vlerën e saj në zjerë sadaka për një fukara, për një njëri që ka nevoj, ose për një dikant që i nevojitet ajo ndihmë për t'ja dhënë. Pra, këto janë disa regula të shkurtra për kurbanin dhe sjelljen me te, që në ditën e kurban bajramit duhet kemi kujdes nëse kemi mundësi për të realizuar, dhe porosia e fundit është për sëri për thëmë që nëse kemi forcë fizike për të përballuar agjërimin e këtyre ditve, është madhështi që këto ditë kalohen me agjërim. Dhe nëse jo, atëherë të përpiqemi që natën e Kurban Bajramit, që është dita e Arafatit, që është dita më e mirë e vitit, ditë nëse agjërohet, mundëson faljen e mëkateve të atyrove që i kanë kaluar në vitin para prak dhe bën mbrojtjen e atyrove edhe për vitin që vijen nga mëkatet që mund t'i ndodhin. Kështu që agjërimi i këtyre ditëve dhe në veçanti i natës e Kurban Bajramit për neve dhe i qëndrimit të haxhinjeve në Arafat, pra ata nuk e kanë obligim ma agjëru atje, se kanë fështirësit e balafacimit të qëndrimit në fushën apo rafshnaltë në Arafatit, po për neve është e udhës dhe është këshil e mirë se ardhur që të stolisim këtë natë me këtë ibadet të dashur, të Allahut Gjellëshanu për të cilin shpresojmë që tjetë i pranuar taj dhe ne tjemi të shpërblujarit e ti. E kullu koli hadha, wa astaghfirullaha li, wa lakum, wa alhamdulillahi, rabbil alamin.